Ushtrua se detyrës e presidentit të Kosovës, Vjosa Osmani, zhvilloi sot takimet e para këshilluese me partitë politike për të diskutuar për mundësinë e gjetjes së një date për shpalljen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Këshillimet pasuan vendimin e gjykatës kushtetuese të një nate më parë, e cila shpalli të pavlefshëm votimin e qeverisë së Kosovës të drejtuar nga Abdulla Hoti, ndërsa kërkoi që vendi të shkojë në zgjedhje jo më larg se 40 ditë nga data e shpalljes së tyre. Pra, neve na duhet që ta marrim njëherë atë gjykimin e plot të gjykatës kushtetuese dhe varet nga data kur na vije ai atë gjykim i plot si pal që jemi në këtë çështje, e cila tashmë është zgjidhur, por nuk e ka edhe përgjigjen e plot që tjetë atë gjykim i plot fuqishëm dhe pas kësaj do të mund të shpallet data e zgjedhjeve. Besojmë që fundi i janarit është data e përshtatshme. Presim që gjykata kushtetuese sa më parë të publikojë aktgjykimin e plot, në mënyrë që ai të jetë i plot fuqishëm dhe besojmë që është domosdoshme që të mos humbet kohë, me qenë se dhe viti i ardhshëm për fat keq po vije me shumë pikpyetje për mënyrën e funksionimit institucional, për krizën e thellë ekonomike e cila ka kapluar vendin e që mund të jetë edhe më vështirë dhe më e madhe në vitin e ardhshëm. Arbana Brashi nga Lidha Demokratike në pushtet tha se skena politike duhet të gjej fuqi që të miratoj sa më shpejt buxhetin e vitit 2021 në mënyrë që të mos futet vendi në krizë financiare. E kemi përmend janarin edhe më herët, gjithsesi në kuadër këtij konteksti që mos të hyjmë dhe mos të kalojmë kufit kushtetues sepse është e paqartë çka ndodh pastaj. Data të cilat sot i kam përmend, ka qenë data 7 shkurti, do më thonë 20 dit pas, 2-3 ditve pas i kalojmë buxhetin, pa dhe kjo është përmend, por si do qofë të takim preliminar, besoj që takimet pas aktgjykimit plot e caktojmë edhe më sakt datën. Kryeministri tashmë në detyrë i Kosovës, Abdulla Hoti, tha se do të respektoj vendimin e gjykatës kushtetuese, ndërsa do të vazhdoj të kryej detyrat kundrejt qytetarve, posaçërisht në menaxhimin e situatës me pandeminë e COVID-19. Por ai bëri thirrje që para se të shpërndar parlamentit të miratohet buxheti i ri vendit. Qeveria e kryeministrit Abdulla Hoti u votua më 3 qershor, duke u bërë qeveria e dytë që doli nga zgjedhjet e mbajtura më 6 tetor të vitit 2019. Qeveria e parë e ish-kryeministrit Albin Kurti u miratua më 3 shkurt dhe u rrëzua më 25 mars. Të dyja janë qeveritë më jetë shkurtra në historinë e re të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë.